Historia e Bleona Matos është dukur më 22 maj të vitit 2010 tek sa kulloste bakti në mal, së bashku me 5 vajza të afërme të saj bëri buj në media. Me kërkesën e vazhdueshme të nënës për të mësuar mbi fatin e 6-vjeçare sa së kohe. Kjo histori rikthehet në vëmendje të opinionit publik me kërkesën e nënës Bukurie Mata, e cila edhe në fund të botës është gati të shkojë në gjurmët e vajzës së saj. Arsyeja e ardhjes në studion e pagjurm lidhet me sinjalizimet e vazhdueshme që nëna e Bleonos ka marrë e që lidhen me vendodhjen e mundshme të vajzës, sot një adoleshente. Për zhdukjen e Bleonos janë të 5 vajzat. Shteti nuk dekem e pritur deri tash 8 vite, por dekem mbar brenda 24 orëve se si guxon një vajzë ose një familjar që të marrë fëmin tim pa djenin time dhe të mos majë përgjësi. Janë shumë pikpyetje të mëdha. Kush e rëmbyeu vogëlushën e asaj kohe 6 vjeçë, e shoqëruar dhe ishte në prani të 5 vajzave. Për herë të parë nga zhdukja e Bleona Matës në moshën 6 vjeçare, realizohet identikiti se si duket sot imazhi i saj një 16 vjeçare. E di që je kurioze, bëj kot pyetjen, a je kurioze ta shikosh? Patjetër. Ska vend kjo pyetje në këtë moment. Je gati ta shikosh foton? Patjetër. Foton që ka sjell Altini? Patjetër. Në studion e emisionit Pagjurm? Patjetër. Regjia le të shfaqet në këtë moment foton, imazhin se si mund të jetë Bleona sot, 16 vjeça. Mund ta shikosh dhe në wall, por unë kam edhe të printuar. Kjo është një foto e realizuar, e tham nga ekspert ndërkombëtar amerikan. Ka ndjeshmëri. Janë marrë për bazë foto e Bleonos ku është në vogël, dhe aty, më thënë, këtu janë programe kompjuterike tepër specializuara, tepër të shtrenjta që ne nuk i kemi në Shqipëri, dhe ne prandaj u ja kërkuam qendrës në kombëtare të fëmijëve të humbur në me qendrën Amerikë. Vendos foton e Bleonës në skenografin ton dhe uroj dhe shpresoj një ditë të vi vetë në këtë studio. Ta heqim sa më shpejt atë foto tuaj. Të vi ta heqi vetë. Të vi ta heqi vetë. Do ishte rregullja vetë nëse do vinte mendimin e Bleona dhe ta ishte vetë foton e saj nga kjo skenografi. Armendi, vllai i vogël i Bleona Matës, reagoi për herë të parë pas shfaqjes së fotos, që tregon si është sot 16 vjeçaria. Ishim duke luajtur në oborrin e shkollës dhe erdhi çmimi dhe mori. E keni parë imazhin? Ndjeve një me që më falenderoj, me që në pagjurëm shumë, se a i bëne të pamundin dhe ma tregoj më të rëndime në këtë kohë. Emisioni Pagjurëm, e lidhur me shfaqjen e kësaj fotoje, është kontaktuar edhe nga koleg të mediave ndërkombëtare, me të cilët, sa po kemi nisur një bashkëpunim në vijim të kërkimeve. Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe që në fillim të programit ju njoftuam se do sjellim sërish në fokus historinë e Bleona Matës, vogëlusha që dyshohet se u rrëmbye në 22 maj të vitit 2010 në fshatin Zapot, më saktë në malin Pikëllim të fshatit Zapot të Kuksit. Pas 5 muajve transmetim, që është trajtuar gjatë historia e Bleona Matës, ka reaguar Qamile Mata, vajza që dyshohet se ka gisht në zhdukjen e Bleona Matës. Është nëna e saj, Bukurie Mata, që e ka denoncuar, e ka akuzuar live në këtë studio. Të gjitha kanë pyetur pse nuk sillni Qamile Mata në këtë studio, pse nuk e ballafaqoni me nënën. Edhe ne kemi bërë të pamundrën të lidhemi me Qamile Matën, e cila prej 2 vitesh është larguar nga Shqipëria, është martuar dhe jeton jashtë kufijve të Shqipërisë. Por stafi i emisionit Pagjurm pas 5 muajve transmetim arriti më në fund të lidhet me Qamile Matën, e cila ka dhënë një dëshmi, por jo vetëm ajo, është dhe baba i saj Pasuri Mata, i cili jep akoma një dëshmi më të fortë trondice dhe tregon se kush mund ta ketë rrëmbyer Bleona Matën. Ndjekim në këtë momente dëshmin, më sakt telefonatën që stafi i emisionit Pagjurm ka realizuar me Qamile Matën. Përshëndetje, Odet. Qamile, përshëndetje. Ndjo këtu. Të lutem, të lutem, mos më qitni probleme me burin, Qamile, që ajni mësu ashtu me bop që sa i fjallësh aty. Kanë kaluar 9 vjetë, ti e di dhe fort mirë, bile, që 2 vjetë jam e martuar. Çdo ditë jeni të ma përmend në emrin, qarë është kjo punë, veç emri jemi po përmendet aty. Ju keni për shembull me gjetjen e qikës, nuk keni punë me mua emri jemi u përmend aty, aty është emri Bleona, Bleona. Nëna le të vi me mu, le të foli live, jo, jemi ma përmend në emrin e për këto emisione. Kredit deklaratat i kam policist,
Normal ju e dini fort mirë, se shtera e parë që po përmendet kjo histori. Fort mirë e dini se çish ju ka kallzu bukuria, çish po shpif çtash. Ajo s'ka punë që ç'shtu akuza me vë, anitë. Ajo ka armas meje, unë s'kam asnjë farë çish më thon, nuk kam faj në atë punën. Po vajzën ti ku e cove? E more dhe cove në mal. Sa ndodhi më pas këtu? Po, e armas meje dhe kështu, veç ka armas meje në alt asun bile fort mirë. Si mai men gjonët, mui me falë, unë jam e martuar, kam një djanë, mos ma prish një martesën, një lutëm. Në mënyrë absolute, pra dhe... Nuk mui. Më digjo dhe e tonë. Unë kam punë veç me policinë, kam qenë në polici, i din policia s'ka i gjonët. Jo që a bali bali, e me në tim, zëmë e formen kërkush, ditën e mirë, kalofshit mirë. Mos më nëzini probleme me burin, bolë për mëndët e emrin tim, shprehet Qamile Mata në telefonatë që pati me stafin e emisionit pa gjurmë, avokat. Po, unë edhe njërë, çështja e Bleona Matës tash është bërë shumë mediatike, sepse shtegu i hapur është lënë nga prokuroria dhe nga policia. Që thotë nëse prokuroria do të kishte punuar në mënyrë intensive me të gjitha dëshmitë dhe do të kishte marrë në hetim të gjithë pjestarët ashtu si që bën akuzën lajt edhe nëna. Po të paktën nga informacionet e mija, policia ka punuar në mënyrë intensive për historinë e Bleona Matës. Sot nuk ka asnjë. Por nuk mund të themi që uniformat blu nuk kanë punuar në atë kohë. Deri sa nuk ka asnjë në bankën e të akuzuarve dhe nuk ka asnjë të dënuar për këtë çështje. Po spati prova dhe pse, është e vështirë. Nës, për, akuzat janë direkte, Odeta. Do të thotë mamaja akuzon Qamile Matën, Qamile Matën, kushurirën, ajo është kushurira e Bleonës. Dhe e denoncon direkt, do të thotë që dikush nga këto dyja duhet të vej për para drejtësisë. Pra akuzat janë të mirëfillta dhe live. Janë paraqitur për para prokurorisë vajzat, edhe Qamilja. Atëre, dikush duhet të ndëshkojë. Po, nuk mund të arrestohet. Një vajzë, vetëm se unë ngrit një akuzë, që kjo ka gisht në mbimin e vogëlushës Bleona Mata. Nëse unë ngrit... Dhe të sinqerë, të flasim drejt. Nëse unë ngrit një akuzë të reme, duhet të dënohem unë për këtë akuzë të reme. Nëse unë, sepse kjo është detyra e prokurorisë, pra akuzat... Të zbuloj dhe të hetoj. Ju e dëgjuat, unë e pyes se çfarë ndodhi në 22 maj. Kanë kaluar 9 vite, thotë, nuk mban mend çfarë ka ndodhur. Ajo e mban mend mirë, fort mirë. Por ajo fshet diçka. Ajo fshet diçka, thoni. Sigurisht që fshet diçka. Sepse çështja e Bleona Matës, që në momentin e parë që ka humbur Bleona, është bërë mediatike dhe nuk ka njeri në Shqipëri sot që mos ta ketë dëgjuar rastin e Bleona Matës. Është e vërtetë. Dhe të gjithë na pyesin çfarë po bëhet me Bleona Matën. Avokat, gjatë bisedës që pata, ka qenë shkurtër me Qamilen, ajo tentonte që emri i saj mos të bëhesh publik. Unë ja sjarova këtë pjesë, që sa herë që do përmendet emri Bleona Matës, është i pashmangshëm, tashmë emri juaj, se keni qenë ju personi fundit që keni pasur kontakti fizik me Bleona Matën, por thotë jam e pafajshme. Ai nuk pranoi të përballesh live me nënën e saj në këtë studio, pasi bukuria Mata është e gatshme të përballet me këdo për vajzën e saj në këtë studio, por ajo është e gatshme të përballet me nënën në zonën ku ato jetojnë, dhe jo në një studio televizive. Atëre, ata duan të vendosin kanunin atje nëpërmjet të rregullave të kanunit, pranë në zakonin dhe në traditën e tyre në zonën atje ku ashtu. Ndërsa, sepse këtu akoma nuk po funksionon ligji siç duhet, përballja në media ndërmjet të dy kushurirave për çështjen në një fëmijë. Bukuria Veizi nuk e ka asgjë Qamile Matën. Qamile Mata është pjesë nga Qamile tisi i Zamirit, po, i babaj të Bleonës. Bleonës, pra Qamilja, që akuzohet më shumë nga mamaja e Bleonës, do të thotë që pse mos ta pranoj debatin. Ju e dini fort mirë, thotë se çfarë ka ndodhur, dhe bukuria po gënjen, nuk po thotë të vërtetën. Dhe këtu avokate ka fjalën për një emision, që e kemi trajtuar live historinë, ka pasur të ftuar Bukurie Matën dhe unë e kam pyetur live, kush është babaj biologjik i Bleona Matës? Ajo ka pohuar vetëm Zamir Mata. Pra, mamaja e Bleonës deklaron që fëmija biologjik Bleon është babaj i saj, bashorti. Këto deklaron nëna. Po, çdo lloj akuze tjetër duhet të vërtetohet vetëm nëpërmjet proceseve gjyqësore dhe analizave
genetike që bëjmë. Po në momentin që na mungon Bleona, si mund të arrim të bëjmë analizën e ADN-s? Atëre mos ngri akuzat të tjera, sepse ngritja e akuzave do të thotë humbja ose shmangja nga e vërteta. E nisi bisedën dhe e përfundoj, ju lutem, mos më prish një familje, jam nën, jam e martuar. Edhe mua më vjen keq të ndrym në jetën e kësaj vajze, të përmendim në kësaj vajze, por aman, kur kemi të bëjmë një fëmijë të zhdukur, askush nuk mund. Edhe Çamilia duhet na besoj. Atëre këto emisione që bëhen nuk bëhen për të prishur familjen askujt. Gjithçka që ka ose akuzohet ose do të mbaj përsipër një të vërtet, atë duhet ta shfaqi live në emisionet televizive dhe ku ka më mirë se në Raport TV që ta shfaqi këtë të vërtet dhe heq një barë dhe një dyshim, heq edhe një njollë për veten e saj për gjithë jetën. E vërtet, kjo nuk do të thotë, më fal, kjo nuk do të thotë që po i prishim familjen Çamile Matës. Ju e pat se ajo mbylli telefonin, nuk donte të fliste. Stafi tentoi sërish ta merrte në telefon, por herën e dytë na përgjigjet babai i saj, Pasuri Mata. Edhe ai jepi dëshmi akoma më tronditse. E ndjekim dashumisht se çfarë thot Pasuri Mata, babai i Çamile Matës, se kush mund ta ketë rrëmbyer Bleona Matën në 22 maj të vitit 2010. E ndjekim të dëshmi dhe rikthehemi në studio. Alo? Aja, një tjeta. Përshëndetje, me Pasuri Matën flas? Po. Brenda mundësive, unë disha të flisja pak me Çamilen, apo qoftë me ju, me vajzën tuaj. Pasi është trajtuar rasti i Bleonës dhe shumë është përmendur vajza juaj. Po, një gjo, ajo i ka bërë edhe në prekori, edhe në gjikar, edhe në policiket, nuk ka pas asë një loj faj. Mëse merë hisa ti maj emin në Çamiles. Turpja lajtë është, sa jo, një moshe ish me ta. Si Bleona, 6 vjeqe, kjo, ati 13 vjeqe, ka ik mas ajo bajza. Asi sen me vetëm të kajo gjithë janë fajet dhe bunesht. Ajo është. O, zoti Pasuri, qëfar dyshoj që e ka marrë një person tjetër? Po, dhe që ka pas e lidhje me ta. Po, kush është, kështi e ka emri? Po, nuk e dive, unë, nuk kam nënë 2 vjetë kërkime anëmban, edhe ferat, edhe shatrat, edhe qytetet, nuk kam nënë, unë e kam rritë ma te për qëtë vajzë. E kam la, e kam vunë gjumë, ka ne tekun ma tepër. Ajo, hiqë aty, nuk ka pas e, ka pas vajzë ajo. Të kësha gjithë se kusha, armë të shmesha, armë të shmesha, të kësha hek qafe. Burnore me thënë, u kam thënë edhe gjithë aty në, për nuk e di se ku është me. Po pëse dyshoni që mund të këtë marra i? Dyshohet ajo. Dyshohet? Nuk ka të në takim. Nuk delë aty në takim me ta, edhe qa banë, ajde marë vajzën, ajo a do vi masë. Pika kyqa jonsh, ka pas ati lidhë me ata, nuk ka dan të kime dhe një tjeta. Të marë turpa ti me ta, po kjo është pika kyqe. Në zëmë Bleona ka baba tjetër biologjik, jo zamiri? Tjetër. Ka qenë tip i dëvishëm ajo. Emën e Çamiles ma hiqe nga lista, po tem si motë, mëse ati se bëllë 9 vjetë ati e lujtë nëndës. E dëgjuam edhe dëshmin e babait të Çamiles. Po është e rëndë. Çfar dyshohet i them, dhe thot gjithë fajin e ka bukuria. Pra ju të kuptosh? Pra ngre dhe një akuzë për bukuria. Që është një person. Që është një person i tretë. Një person që jeton poshtë fshatit të tyre, dhe ai mund ta ketë rrëmbyer Bleonën. Pasuria vetëm më tutje, kur thot që ka pasur dhe një lidhje jashtë martesore, dhe atë fëmijë ka pasur me atën. Kjo është akoma më e rëndë. Dhe për këtë akuzë, Çamilia, kjo, më falni, mamaja e Bleonës duhet të lëvizë dhe ajo, sepse janë akuzat të ndërsirta, që i rëndoj të gjitha palët dhe povete në një drejtim tjetër e gjithë kërkimi për Bleonën. Është e vërtet, ndryshojmë komplet pistë nga kjo dëshmi. Ndryshojmë pistë. Sa më shumë të gërmosh për Bleona Matën, aq më shumë dëshmi të rëndit se mëson. Dalin dëshmi mjaftët rëndqese. Dhe nëse është vërtet kjo pistë, që është një person, një bashkëfshatari tyre, që mund këtë rëmbyer vajzën, se nëna nuk ka dalë në takim.
është mjaft e rënd e para, prandaj prokuroria ashtu siç e kemi qëndruar në atë tonën që gjatë gjithë kohës që ne kemi diskutuar për Bleonën që prokuroria nuk ka bërë punën e duhur hetimore. Sepse nëse do ishte zbuluar të gjitha provat dhe faktet për të gjithë këtë ngjarje kaq mediatike që është bërë tashmë këto 9 vjet, do thotë që do ishte mbyllur kjo dhe akuzat e ndërsjeta nuk do qëndronin më, pra nuk do të kishte më akuza që vazhdojnë dhe sot duke hedhur balt mbi njëri tjetrin. E dëgjuat? Të gjitha palët. Pasuri Matën, babain e Qamile Matës, i cili thot boll, stop akuzuat vajzën time, nuk ka gisht vajza ime. Atëre dihet kush e ka rrëmbyer thot. Atëre që në momentin por dihet, po ku është Bleona? Ka kaluar 9 vite. Pra, qëllimi kryesor për të gjithë palët që e komentojnë, e diskutojnë dhe kërkojnë dhe gjithë energji që argjohen dhe shpenzime të tjera financiare për një vajzë të mitur, të pafajshme e cila është bërë objekt gati 10 vjet për të, duke u kërkuar dhe nuk po del në skenë. Ne nuk do ndalemi kurrë së kërkuari për Bleona Matën. Çdo mbrëmje do ta trajtojmë historinë e saj këtu në studion e emisionit Pa Gjurmë. Unë e di që Bukuria Mata është duke më ndjekur live në këtë momente, e besoj këtë gjë. Unë kam njoftuar që jam lidhur me Qamilen dhe me Pasuri Matën. Por ajo për herë të parë dëgjoj dëshminë e tyre pasi unë nuk e kisha njoftuar. E dëgjoj mbrëmjen e sotme live. Unë Bukurie nuk jam askush të paragjykoj jetën tënde. Por nëse vërtet kjo është histori, kjo histori që u rrëfye, ose më saktë si një akuzë e rëndë nga Pasuri Mata për ju, nëse është histori e vërtet, ka ardhur momenti të themi të vërtetën, të zbulojmë të vërtetën e Bleona Matës. Ndoshta asgjë nuk ka lidhje. Bleona Mata mund të jetë rrëmbyer nga dikush tjetër, mund të ketë gisht vërtet Qamile Mata, ashtu siç ju këmbgulni fort dhe thoni që ajo di të vërtetën e vajzës. Unë nuk di asgjë. Dhe nuk mund të akuzoj nga kjo studie askënd, por dua vërtet që të zbardhet historia e Bleona Matës dhe për hir të kësaj vogëlushe, mënyrës si është zhdukur, jam e detyruar të jem transparente dhe të jap në emisionin Pa Gjurmë të gjitha dëshmit që mbërin. Të dashumish, mos na keq kuptoni, për këtë dëshmi që japim, jemi transparenti, japim të gjitha. E rëndësishme është të zbulojmë të vërtetën e Bleona Matës. Kush e rrëmbeu Bleona Matën? Kush shkoi Bleona Mata? E shitën apo e trafikuan apo diçka? Fshihet, ajo e vërtet fshihet në malin pikëllim, pasi dyshohet se mund të kenë ndodhur dhe e keqja më e mundshme, që vajza mund të jetë vrar. Të gjitha këto dhe trupi i saj mund të ndodhet në atë mal, ne nuk e dim. Ja shumë telefonata që mbrin në redaksin ton. Të gjitha këto i zgjidh vetëm prokuroria, duke marr sot duke e thirrur Qamile Matën. Prokuroria dhe ajo duhet i zgjidhi. Qamile Matën duke e marr sot dhe Qamile Mata duhet i japi dëshminë rëqet se që nga në momentin e parë, duke mos u mbrojtur as nga baba i saj, nëse baba i saj di diçka dhe ai duhet të japi dëshminë e plot pranë organeve të prokurorisë. Dhe këtu mbyllet diçka. Uroj dhe shpresoj të jemi ndjekur mbrëmjen e sotme nga prokuroria e Kuksit, edhe nga policia dhe të rimeren dhe njëherë në pyetje dëshmi dhe të rinisi sërish dosja e Bleona Matës. Rifiloj dhe njëherë hetimi për këtë dosje. Ne nuk do ndalemi kur për kërkimet e Bleona Matës. Uroj dhe shpresoj ta zbardhim këtë të vërtetë. Të mësojmë të vërtetën sepse duhet të gjejmë Bleonën, ajo është qenia më e pafajshme në gjithë të meselë dhe në gjithë të vorbull që po ngrihen akuza dhe kundër akuza ndaj njerëzve që janë rritur bashkë në këtë zonë. Uroj të jetë gjallë avokat dhe ju ajo vërtet të fshihet në atë mal. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme dhe në këtë studio. Dhe unë ju falenderoj juve. Të dashumiq. Faleminderit avokat. Të dashumiq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bash do takohemi nesër. Nesër mos haroni, jemi live ora 19 këtu në Report TV. Deri atëherë, natën e mirë.